Kujdes. Atëre, Nisidan, nëse më dëgjon, po ndodhin dhe shoqërimet e para. Po, ne po shohim të banorëve protestues. Jemi duke ndjekur gjithçka në transmetim të drejtë. Po, janë dy banorë. Audio që vin prej tyre për të mos humbur asgjë në fakt nga kjo protestë që gjithmonë tingëllon ndryshe apo jo Osman, sepse janë të shumta protestat që janë zhvilluar aty, por kjo është era e parë, po gjithmonë. Po. Po, ky është elementi i ri ditën e sotme pasi dy qytetar janë arestuar, ndërkohë që ka një qytetar të tjetër i cili ka rënë të fikët. Meshme, ky zotri ka nevojë për... Është një situatë ku nga ana tjetër, po, nga ana tjetër janë dhe... Po mirë, Osman, a ka ambulancë diku afër, sepse kudo ku ka proteste, zakonisht ka edhe një ambulancë që qëndron afër. Nuk arritë të shikoj, pa tjetër. Jo, nuk ka, të pak të ditën e sotme nuk ka ambulance në prani pra ose afër kësaj vendngjarje të paktën. Është një person i cili ky zotri ka nevojë për ndihmë. Ka rënë fikët, është nga pritit po për nga protestuesit i cili po mbahet nga bashkëfshatarët e tjerë të kësaj zone. Ndërkohë që nga ana tjetër është një protestuese tjetër e cila zonja në fakt është i gjithmonëshëm veprimi i saj që gjithmonë qëndron e ulur për të bllokuar kështu rrugën, është forma e saj le të themi më ekstreme në këtë protestë të protestuarit, por që gjithmonë është treguar më rezistente këtu. Nga ana tjetër do doja më tepër vëmendje tek personi tjetër Osman se si ndihet. Nga personat të cilët janë pra të personat të cilët e njohin, pra janë protestues gjithashtu, dhe që ky person patjetër, siç ju e thatë, kërkon ndihmën nga pra ndihmën e shpejt mjekësore, por që duket se në këtë protest ashtu siç patjetër duhet të jetë dhe protokolli, dhe është protokolli, nuk ka asnjë ambulancë.